Dega e Partisë Demokratike të Kosovës në Ferizaj e ka nisur sot fushatën zgjedhore me nënshkrimin e një marrëveshje bashkëpunimi me kompaninë Tag Digital. Kjo e fundit përmes një platforme digjitale do të bëjë prezantimin e kandidatëve të këtij subjekti. Shefi i shtabit të PDK-s Gazmend Bytyçi ka quajtur produkt shtesë me synim të minimizimit të fushatës klasike. Madje këtë formë të fushatës e ka quajtur si të domosdoshme në këtë kohë me pandeminë dhe trendet e zhvillimit të teknologjisë digjitale. Sa po nënshkruam marrëveshjen e bashkëpunimit me kompaninë Tag Digital dhe përfaqësuesit në kësaj kompanie, zotëria Dhetemin, që është një platformë digitale e cila do të shërbej pikërisht në kohë fushate. Pra në sa zyrtarisht po e nisim fushatën dhe shtabi zgjedhor i Partisë Demokratike është përcaktuar që kryesisht të bëjmë një fushatë digitale. Pra të gjithë kandidatëve për asamble komunale tu ofrojmë një produkt shtesë i cili që me këtë produkt synojmë ta minimizojmë përdorimin e letrës të vizitkartave dhe formave të tjera të komunikimit në një me qëllim që të ruajmë ambientin, pra të kemi sa më pak përdorim apo keq përdorim të letrës, të minimizojmë komunikimin dorë me dorë apo shpërndarje të vizitkartave dhe që të përcaktohemi sakt dhe drejt për epokën e digitalizimit. Në anën tjetër, përfaqësuesi i kësaj kompanie Adve Hetemi ka thënë se vizitkartat digjitale kanë shumë përparësi në krahasim me ato klasike dhe se ofron më shumë mundësi kandidatëve por edhe medieve. Sipas tij, PDK është e para që ka nisë këtë formë të prezantimit. Ideja e saj është promovimi i kandidatëve në zgjedhjet lokale, por gjithashtu edhe ngritja e vetdijes së votuesve, me qenë se platforma përbëhet prej disa elementeve, është lehtësisht e përdorueshme dhe shpërndahet në mënyrë shumë më eficiente se sa vizitkartat e kaluar. Do të thotë platforma përbëhet prej pjesës që quhet biografia e shkurtër e kandidatit, mandej prej pjesës së dytë, që është disa informacione shtesë lidhje me atë se çka bën secili kandidat kur ti fiton në zgjedhjet ose çka i premton elektoratit të vet. Platforma gjithashtu synon që të shërbejë komunitetit të gazetarëve. Në këtë konferencë u bë ditur se Deka e PDK-s në Ferizaj ka një listë zgjedhore gjithëpërfshirëse dhe mjaft respektabile. Ne si Parti Demokratike po i ftojmë të gjitha partitë tjera që të përmbajnë streng të gjitha udhëzimet që ndodhin nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë, që të minimizojmë tubimet e mëdha apo komunikimin, ta minimizojmë deri në atë formë sa që të mos bëhet rrezik për shëndetin e përgjithshëm. Ky është parimi kryesor i fushatës tonë dhe pjesë e kësaj është edhe integrimi i fushatës digjitale. Për sa i përket organizimit tonë të përgjithshëm, ne tashmë kemi vërë publike listën e kandidatëve dhe kandidatëve që do të jenë për kuvendin e komunës dhe që ne besojmë për natyrisht të kështu po besojmë dhe shumë qytetarë që lista jonë është pak krahasimisht më e mirë se gjitha listat e tjera, një listë me figura. U bë ditur se brenda 30-ve kandidatët kanë mundësi ta shfrytëzojnë produktin. Kuptohet se pas ofrimit të informacioneve që kërkohen dhe plotësohen përmes një pyetësori. Ka kompania u bë ditur se të njëjtën mundësi e kanë edhe subjektet tjera politike. Se sa do ta shfrytëzojnë pritet të shihet gjatë fushatës para zgjedhore.